në një ambient fshatin e Kukaj të Prishtinës, të mërkurën nis edicioni 6 i Festivalit të Artit dhe Kulturës Tradicionale, Etnofest. Në edicionin e ti të 6, festivali do e ketë temë kryesore, artin e të gatuarit ilir. Çdo gjë këtu që shihet mund përjetohet si një kthim në 100 vjet mbrapa. Si pas agendës së festivalit, për 4 ditë, në 7 skenat e festivalit, do të ketë aktivitetet të ndryshme kulturore të cilat synojnë promovimin e artit dhe kulturës tradicionale. Një gamë gjanë programore, prej programeve të të kulturës, tradicës hershme, koncerteve, riteve, ndryshme, besedave, podës. Ndërisit e edicionit të si vjetma, veçohet promovimi 15 vëllimeve të eposit të kreshnikëve, të cilat si pas Hysajt janë vlera e par e cila do duhet të mbroj nga UNESCO në Kosovë. Ahmed Dursun do tjetë i angazhuar për të gatuar ushqimet ilire gjatë festivalit. Periuda e kulinarisë ilire është sikur se shumë kulturat të asaj kohë i ka trajtuar burimet natyrore dhe i ka ngatuar më së miri. Dhe natyrisht gjithë historia dëshmon që në Balkan, sidomos në trevat shqiptare, gjatë gjithë historisë saj nuk ka vdekur njeri urije. Më e rëndësishmja ka qenë përdorimi i jashtëzakonshëm i barishteve. Kjo është një nga pasurit që mund të veçojmë në kulturën ilire. Në veçorit e tjera të kuzhinës ilire si pas Dursun, është përdorja e mjaltit në vend të kripës. E drejtori i festivalit, e regjisori Fadel Hysa, ka ankesa në mënyrën se si Ministria Kulturës ofron fonde për organizimet të tila. Në kanë fut në disa kërkesa për disa letra, për disa gjana që kryesisht do regulore të reja që kanë bërë që duhet të për një 20 euro, 10 euro me bërë kontratat veçanta, një mal me letra kërkohen për ato pak donacione që në afruan. Këshiltari i ish kryeministrit Thaçi thot se shoqëria Kosovës ka degradua në kuptimin kulturor në të gjitha planet, e për këtë Hysaj fajin u alë politikanëve. Fajin i shoqënie, satrapësh, kriminelësh, injolantësh, që ka në ardhë në pushtet për me prasunu vetë vetën dhe nuk i ka interesuat gjopë për këtë popullë. Regjisori që Kukaj në shesi oaz në këtë shkretir kulturore, shprejt që festivalin nuk e vizitojnë politikanët, por e vizitojnë fëmijët e tyre. Etnofest parashjetës 65 dit, por pas dy shtyrjeve, programi u modifikua në 4 dit, 14 deri më 17 shtator.